Ра! Ну так от біт. Па. А. Vec për qefit lorit. Për jet. Vipi ma holës. Pëtëm veç pak ti marr 5 gram dvogës. Ti kur ke knuje kon bil bil i dojës. Ti ka shpizu që me mjek mu të notër. Kur s'kam pushu se qëm kon rahat. 5 kila n'gru plus një nër shtrat. Dal me rampull e ti shpoj eshnat. Pi coca call tu u call vjeshta. Dal me skuter mi qin e nish. Bidel në lojme un izolim. U rita në rrug pa diskutim. U bona vizionar ket me plan t'u bo krim. Kët që motherfucker nesa u t'u piktuit. Kana thojnë që ata bombën ja mos e ruj. Ma mirë nona jote se nona e me vujt. Ma mirë ka putim e tujt mos ju ka vetujt. Rruga mdo në heavy, rruga mdo në classic. Shumë dojnë fitness, tega e me hunger healthy. Dojnë me usil, jo me kors, po me Bentley. Continental, qfare do nuk ka rëndësi. Që dit na kur më thojnë, që dojnë, veprojnë. Qat keqe që as vetit si amenojnë, ta menojnë. Tani huqën kejt, kore shojnë që ga bojnë. Esa her ka na ving, ta tentojnë. Për dështojnë, gjesh që motherfucker nesa auto piktujt. Ka na thojnë që ata bombën, ja mos e ruj. Ma mirë nëna jote se, nona e me vujt. Ma mirë ka putim me tut, mos u kap me tujt. Dhipa ndojnë classic. Rruga mdojnë heavy. Qumë dojnë fitness. Tega e me hunger healthy. Dojnë me usil, jo me kors, po me Bentley. Continental, qfare do nuk ka rëndësi. Që dit na kur më thojnë, që dojnë, veprojnë. Qatë ki që që as vetit që amenojnë, ta menojnë. Tani huqën ketë, kore shojnë që ga bojnë. Esa her ka na vingë, ta tentojnë. Për dështojnë, gëtë që motherfucker nesa auto piktujt. Ka na thojnë që ata bënë, bënë ja më se rujt. Ma mirë nëna jote se, nëna e me pujt. Ma mirë ka putim e tut, nëse ka me tujt.